Në qytetin Yonkers të qarkut Westchester të New Yorkut, në datën 13 tetor, ligjvënësi i Zotit David Tubiol organizoi eventin Octoberfest, festa e tetorit me praninë e rezidentëve të këtij qyteti. Ky aktivitet që ruan dhe promovon tradita e popullit gjerman festohet jo vetëm në komunitetin gjerman, por në të gjithë Shtetet e Bashkuara, si dhe më gjerë festa e ka zënë fillim qysh në vitin 1810, ajo i festuar për herë të parë në mënyrë të Gjermanisë. Shoqata shqiptare amerikane Skënderbej mori pjesë në këtë aktivitet komunitetit, ishin panishëm kryetari i shoqatës Imel Laçaj, ish kryetari Mark Qehaja, antarja kryesisë shoqatës Arta Çaferi, si dhe antar të tjerë të kësaj shoqate, zoti Blerim Gjoçaj, Elton Çaferi, si dhe zonja Denina Laçaj. Mori pjesë dhe historiani i njohur Agi Maliçka, si dhe shumë shqiptar të tjerë banues në zonën Yonkers dhe Bronx.